E ku qendra për menaxhimin e krizave ka njoftuar se ka pasur kërkime për një alpiniste të humbur në malin Sharr që ka vazhduar edhe sot, por fatkeqësisht ajo është gjetur sot në mëngjes pa shenja jete. Qendra rajonale e Tetovës ka raportuar se në numrin e vetëm të emergjencës 112, dje në orën 11:57 është marrë një telefonat për një alpiniste të moshës 72 vjeç të zhdukur te mali Sharr në zonën e Lubetenit, pas së cilës është organizuar kërkimi, të cilat kanë vazhduar deri mëngjesin e sot, kur zbardhe agimi. Në kërkime janë përfshirë rojtarët e ndërmarrjes mali Sharr së bashku me drejtorin e tyre, 12 specialistë të Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe 5 policë. Në ndërmarrje mali Sharr mëngjesin e sotëm ka raportuar se në ora 7:30 gruaja është gjetur në zonën e Ruzhen Kamen, por pa shenja jete. Dërsa në Mal të Zi, partia